Përshëndetje, është hera parë që sot pe hapi live-in on. Falinderit shumë juve që veqo këqet edhe që do të ndisht një live-in ton, që do të bëjmë së bashku me Valentina Regjen, një grua dhe një nën e sukseshme që do të flasë për përvojën e saj dhe një hurit e saj. Veç për presim që të këqet edhe Valentina. Nuk e di se si duhet kyqet Valentina, se unë jam për herë të parë, veç po pres që me pranu, duket se tash është në rregull. Unë jam Alba për ndryshe, se zakonisht më thrasin Era. Era është shkruajtja e parë të vajzave të mia. Përshëndetje Valentina. Përshëndetje, mirëmbrëma të gjithëve, përshëndetje Alba. Njerëzit njohin si Era, sepse unë fillim kam menu se e mënyt është Era. Alba, faleminderit shumë për ftesën, faleminderit që jeni sonte live me neve. Desha fillimisht t'ju uroj Ramazan të lehtë, agjerim të lehtë, pa që të shpërbim. Bleheni, unë them kjo është një muj i shenjtë dhe që na kthen shumë me kuptu vetën, me kuptu Zotin dhe mirësinë dhe krejt mira që kena na brenda nesh. Si e? Shumë mirë, mas mirin botë, unë them se duke të më ke përzgjedh mu që unë me thy aklin të ti. Jam vërtet shumë e lumtur për këtë live, sepse unë në fillimet e mija ka qenë blokada e me ma madhe me dalë me folën publik. Dhe mendoj se është blokada shumë femrave dhe shumë femra nuk kanë shumë për me të regu. Unë jam e fascinume dhe jam vërtet mund të them një për gjithë punën që kanë, për gjitha ato krimet e tua, për edukatën që ti e t'ja vëdhon gjeneratës së re, fëmijëve tu dhe të gjithë fëmijëve shqiptarëve, që vërtet është diçka shumë e bukur sepse e tu eduku nanat, dhe nanat po edukojnë fëmijë, po edukojnë veten, dhe kjo është vërtet shumë e mrekullueshme, e tu bën një punë shumë të madhe, që ti dush me dalë pa tjetër, me folë më shumë, me tregu më shumë, dhe unë kam hy disa herë dhe i shof postimet e tua, i lexoj. Këshillat janë vërtet mrekullueshme, loja që ti ban me fëmijë janë të mrekullueshme. Ti je faleminderit shumë për lehtësimin edhe për këto fjalë kaq të bukura. Si zakonisht që din me dhan kur ajo me frymzu për me vazhdu tutje, vetëm ti e bën këto. Faleminderit shumë për teje. Është diçka e tepruar, është ajo që ti e meriton sepse vërtet je të bën një punë shumë të madhe. Je të bën një punë shumë të madhe, një punë shumë të bukur dhe jam shumë e lumtur që do dalësh dhe në skenë dhe do flasësh para njerëzve dhe do dëgjohet zërit sepse vërtet një popull jonë të cilët jemi rritë ndoshta në një mënyrë që nuk ka qenë dhe aqë shëndosh dhe nuk na ka bën mirë. Mund them gjeneratat më të vjetra, por edhe është marrë, e kanë marrë edhe tjerë, sepse shkon ti, e din këtë pjesën e edukimit, se shkon gjeneratën gjeneratë dhe marrën disa bindje, disa mendime dhe ndoshta dhe kur nëse ne nuk shkëputemi, nuk dalim nga jo, kur prindrit tani ka rre dikush dhe ata kanë bat njëjtën me ne, kurse dhe ne dhe më thonë duhet të bëjmë ndryshime, duhet të shkëpusim ata dhe të fillojmë, të bëjmë më mirë, ta bëjmë më mirë dhe kjo është esenca krejt kësaj. Jam vërtet shumë e lumtur që ekzistojnë njerëz si ti dhe është ky është qëllimi, domethënë qëllimi jon që ne gjenerata jon të kthejmë ciklet toksike gjeneratës dhe të promovojmë një qasje të re, një qasje si që është disiplina pozitive, një prindrim që ja vlen ta praktikojmë. Atëherë, fillimisht kisha pas dëshirë me ditë cila ka qenë puna jote e parë. Se zakonisht ne fillojmë me diçka nga pak, sigurisht që askush nuk ka ardhur me një pozitë lartë, veç me një hap.
Po gradualisht, sikur se unë, sikur se ti, sikur se shumë të tjerë. Janë të pakt, 1% shumë e vogël, ata që e trashëgojnë ose arrin për një moment shumë shpejt. Cila ka qenë puna jote e parë dhe hapi drejt suksesit? Po, hapi parë ka qenë pranimi se ajo se çfarë kam mendu dhe si jam ndje deri në atë moment nuk më ka shërby. Dhe do më thonë vetëdijësimi dhe shikimi i vetvetes se gaj kam marrë në gjitha këto mënyra, do më thonë reflektimi me vetveten time, hapi më i parë ka qenë pranimi i situatës. Ku jam? Do më thonë me pranu, jo me luftu me kur gjaje, më thonë tash jam depresion, jam poshtë, jam keq, pse po veproj, pse po flas kështu, pse po mendoj kështu, por e pranoj se jam në këtë gjendje për momentin, por edhe marr përgjegjësinë që unë mundem me bë ndryshime. Dhe kjo, si që theti, jo, askush nuk ekziston një rrugë shkurt drejt suksesit. Unë kam një rrugë gjatë dhe jam 10 vite në, të më thonë, këtë rrugë zhvillimit personal dhe kam punu shumë me vetën dhe vazhdoj me punu me vetën, sepse është një punë që kena me e bo krejt jetën dhe them që hala kam shumë punë me vetën. Jam shumë e lumtur për versionin që jam tani, për personin që jam tani, jam shumë falënderuese për krejt eksperiencat e mia, për punë që kam bërë deri tash, për gjitha, por e di se mundem u bë version hala më i miri vetës, teme të eduku vetën, të mësu natyrisht, të marrë mësim nga ti, nga mentor tjerë, nga njerëz të cilët vërtet kanë vlera dhe japin vlera. Është shumë e vërtetë se çelësi i suksesit fillimisht është ta pranojmë veten ashtu siç jemi ne, sepse gjithve nga ne na ka dhënë Zoti një dhuntini, diçka të veçantë që është brenda nesh dhe ne ata duhet ta hulumtojmë tek vetja, ta zbulojmë, ti zbulojmë aftësitë tona dhe jo vetëm se ti zbulojmë, po edhe fillojmë ti praktikojmë. Sa do hapa i vogël mos mbesemi se çka thojnë tjertë, por thjesht vazhdoj me aqë sa i kemi mundësit. Dhe më thanë, ndoshta jo gjithmoni kemi gjitha mundësit e ofruara, por me aqë sa kemi të filloj, mos të ndaloj, mos të stopoj mas njëherë. Dhe si pas teje, si mund tjetë një grua, një nëne sukseshme, dhe më thanë, edhe me familjet, por edhe me punën e saj, me karjerën e saj. Unë e kam pasë ti se ti me 4 fëmijë ashtë vegjel dhe mund është kaqë shumë me punu dhe kaqë shumë me dhanë, atër nuk muaj mu anku, ti është vërtet funksionan, nuk duhet jetë fëmija arsyja që ti mos me i ba, mos me i arritë andrat e tua, mos me i ba, sepse dhe ti ke 5 produkte tua që ke punu dhe e banë gjithat punë me ata fëmijë ashtë vegjel, se unë kam 12 dhe një kam pak matë vogël. Por vërtet, nëse një nënë thotë, po unë i kam 4 fëmijë, po unë i kam 5 fëmijë dhe është thjesht një justifikim, sepse ke ndonjë frikë ose ke ndonjë mendim që ti mendon se s'mundesh ose nuk ja del. Thjesht ata që dojnë ja dalin gjithmonë, sepse unë i kam shkru natën librat e mija, kam punu natën, jam zhvillu natën, ditën kur fëmija kanë qenë qerë dhe në shkollë, kam punu me vetën, kam vizitu seminare, dhe ata që dojnë e gjenë rrugën, dhe ata që nuk dojnë gjenë justifikime, dhe justifikimet nuk kanë një lanë me ngritë, me vazhdu, me ecë matutje, sepse ne ndihemi gjallë kur na rritemi, kur ne punojmë, kur ne integrojmë në trunin tonë informacione të reja dhe mësojmë gjëna të reja e fusim në funksion, dhe me thonë vetën tonë dhe ndihemi gjallë. Është vërtet shumë e bukur, sepse unë mund të them se unë ti dhe ka shumë femra sot që kanë arritë sukses për posë që kanë fëmi. Nuk me kujtohet ta shemri një Amerikanës, se cilin e kanë pyta, ajo ka qenë nanë shumë e varë për me 3 fëmi, dhe ka arritë shumë super sukseset të mëdhaja, dhe kure kanë pyta, i kanë thanë, si ke mujti me kaqë fëmi me arritë gjitha këto, për posë fëmive, dhe më thonë, për posë fëmive ti ke arritë ka shumë sukses. Dhe ajo e kthehet me një zonë shumë të lartët. Për posë fëmive, thot, unë për fëmijë e kam banë. Që mi ju të regu fëmive se ti mundësh pa marë parasysh qëfar situatët jetës je, pa marë parasysh se shka jetu, pa marë parasysh se
ku je në cilin vend ti mundesh me arrit dhe mi tregu dhe fëmijës tanë, se edhe ti mundesh, se ne përmes shembujve i me japim mësim fëmijëve. Këtë e din shumë mirë, Alba, sepse vërtet jetu dhanë shumë dhe janë këshilla briljante, janë këshilla të bukra dhe e di se ka shumë në ty, ka shumë në ty që njerëzit kanë nevojë mi dëgju. Vetëm kur vendosa me bo fëmijë dhe mi hy kësaj këti udhëtimit, prindrimit, kam mendu që tash të vetëm kam e bo fëmijë, kam u kujdes për fëmijë dhe dhe më thonë kam u ka një shkëputje e imja prej karrierës, prej suksesit. Por realisht të nuk befasova, sepse pikërisht, dhe më thonë, në kohën sa isha nën unë edhe e pata një hap suksesit tim që nuk e kisha menduar dhe imaginuar ma parë. Dhe më thonë, thjesht nëse ne e bëjmë diçka me një qëllim të mirë, e fillojmë punoj me veten, i dim vlera tona, i dim se na çka jemi në gjendje me bën, edhe i zhvillojmë ato, thjesht ne kemi me arrit sukses, nështë nuk e kemi mendu fare. Si që ka qenë, dhe më thonë, fillimi edhe jemi me vajzat e mija, unë profesionin tim edukatore, nuk kam mendu deri sa ti rriz vajzat që me praktiku. Por pastaj, vajzat u rritën pak sa dhe thash se mos ato që unë kam pësu dhe që zakonisht zhvillohet me fmi tjerë, pse mos ta praktikoj me fmi të mi. Dhe kështu fillova, pastaj pse mos ti shfaq në rrjetet sociale që nana tjera të frymëzohen, të motivohen, edhe ato. Ndërko, përveç kësaj, dhe më thanë, përveç aktiviteteve që kisha me vajzat, nuk u ndala së lexuari dhe së studiuari për prindrimin, për qasjen më të duhur që të kemi në ndaj fëmijëve, dhe kjo sigurisht që më ndihmoi shumë mua në drejtim, dhe më thanë, të edukimit fëmijëve të mi. Edhe kështu vazhdova dhe kam po që shumë nana jenë frimzu edhe na shkruajnë dhe jam shumë e lumtur për këtë komunitet që e kam kriju këto. Thjesht nuk e kam besu, po ma shumë dashni edhe shumë motivim për me vazhdu çdo herë ma shumë. Çdo suksesi i joti ngrit vetë besimin tanë dhe ti shkon në të tjeshtë. Sigurisht, nuk është e lehtë. Thjesht vështirësi duhet i pranojmë, po prindrimi është i vështirë, ka sfida, dhe në momentin kur ne i pranojmë që ne do të kemi vështirësi, është fillimi që ne të ballafaqohemi më lehtë, se sikur na vinte diçka e papritur, është shumë më e papërballueshme. Por unë e dija se është sfiduese, është e vështirë dhe kisha pak më të lehtë. Pastaj ishte, domethënë, edhe koha kur mendova që të punoj edhe për dosjet me aktivitete dhe sigurisht nuk e kam pas për krahjen në fillim. Jo që nuk e kam pas për krahjen dhe mbështetjen sigurisht, por duke fillu edhe nga bashkëshorti, pse për mundon vetën ka shumë, po të mjafton kujdesi për fëmijët, po sho, lere këto, nuk mund të kesh shumë sukses, është ma shumë mund, është ma shumë lodhje, por pastaj kur vetë suksesi arriti, atëherë dhe më thonë vetëm e duart roketën këtë sukses. Dhe jam shumë e lumtur sigurisht për këta. Këtë e them dhe më thonë vetëm për t'i motivu në ana që mos ndalen atë andrë që e kanë, diçka që e kanë kopën e tyre, të fillojnë, të zhvillojnë me atë mundësi sa kanë, sepse munden, realisht munden mos të ndëgjojnë të tjere se qëfar thonë, se ato pengesa, zakonisht që t'i qesin rrugës, sigurisht që do t'ket pengesa, por me punë dhe me vullnet, do t'kalohen dhe do t'triumfojnë pa dushim puna jote. Ti thjesht je një shembull shumë i mirë edhe për suksesin, qëfar këshilla do t'i jepje edhe ti të tjerve, si ta rrinë anat për shembull suksesin ose vetë zhvillimin, si të zhvillohen, sepse ka shumë të tjera që ka nevojë për vetë zhvillim, për zhvillim personal. Cila do të ishin këshillat e tua nga përvoja jote? Unë mund të them një herë, dua të falenderoj publikisht për krejt punën ti që jete e bo, sepse vërtet e di se ke ndihmu shumë nana, dhe jetu i kthy në një drejtim, në një edukat tepër të mirë, dhe e di se kjarë nuk ka rastësi, dhe unë e ti jemi të folë këtu, sepse ti je gatshme për me
shumë, për me dhanë ma shumë dhe për me tregu vërtet vetën se çfarë potenciali ti ke dhe në këtë mënyrë një tregu dhe ti nënave tjera që dhe ato kanë potencial, kanë mundësi me arrit, kanë mundësi me realizu endrat e tyre. Sot mendoj më shumë se kur keni mundësi me u veç zhvillu, sepse ka atë shumë video falas në YouTube. Unë kam mbi 230-40 video meditime, janë meditimet më të dëgjueshme në YouTube dhe keni atë shumë mundësi sot me mësu, por ku është aplikimi? Aplikimi është mbi gjitha. Dhe me thonë, kur Alba poston një loj aty me fmi, një ushtrim shumë të mirë, ne juve mbetet thjesht i merrni ato letra, i merrni ato gjona që Alba i punon me fëmijën e saj, sepse nuk është vetëm një postim i vogël që ajo poston aty, por e ban shumë punë më të gjatë për me bë një video për mja postu juve. Është një investim i madh që ajo e ban aty për mju tregu juve, mja mundsu juve që ju me e zhvillu fëmijën e juve përmes një lojës që kjo ja vjep aty, dhe është një dhuratë e madhe që ti ja ban njerëzve. Dhe thjesht sot nuk mundet dikush me thonë se nuk kam si ose nuk kam lek, s'kam para për me u zhvillu. Sot vërtet keni edhe falas shumë, por mbi gjitha njerëzit, unë e kam kuptu sepse unë kam shku në shumë seminare në vende evropiane, botërore, dhe mund them se njerëzit kur paguin marrin më shumë. Vërtet njerëzit kur paguin e vlerësojnë më shumë, marrin më shumë, dhe seminaret dhe kurset që unë i kam pagu me çmim më të lartë, unë aty kam dhënë maksimumin dhe kam marrë më shumë ti, sepse është vlera, është na po japim diçka për me marrë diçka. Dhe thjesht t'jeni të gatshëm, mu hap për gjitha këto, mu hap për gjitha këto mësime, mu hap për këshillat e Albës. Mos jeni me atë mendimin se po, çka din kjo, ose kështu, është ego ajo, është ego, sepse e di se mu ka dashur para shumë viteve me ullë, me nalë egon tam, me qëtësu, mi thonë nalë, se nuk jetë të ditë mirë, se nuk e kishe pas kështu jetën, kështu që dirë para pasqyres, dirë para vetës, reflekto me vetën dhe thuj, okej, okay, kam nevoj me më kalzu dikur se qysh mu silën jetë, me eduku vetën tane, sepse ne jemi qenje njerëzore dhe në nevojitet edukata. Dhe sot kemi shumë mundësi dhe për këtë arsye, unë kam organizu një event për herë të parë në Kosovë që bëhet me mentor të ndryshëm dhe kam zgjedh Albën që t'jetë kjo aty, për arsye që unë kam pa shumë vlerat e kjo, kam shiku njëherë shumë postimet sajna, e kam analizu, e kam shiku Albën dhe kam pa se sa shumë potencial ka Alba dhe sa shumë ka për mi u dhonë juve, dhe për këtë arsye kam bledhur aty disa mentor, njerëz suksesshëm që do ja tregojnë rrugën dhe mos e vlerësoni njerëz sepse vërtet keni me pagu më shumë për padijen se sa paguni për dijen, sepse kur paguni për dijen ju keni me marr për jetës më shumë, sepse as samsoni, as keni me fitu, as sa dini, as keni me fitu. Për këtë arsye, investimi më i mirë është investimi në vete. Dhe Power Minds është një mundësi që njerëzit me ardhë, me marrë një energji tjetër, me marrë një mendim tjetër, me ndjej energjinë e njerëzve që janë të gatshëm më rritë, të gatshëm me bon ndryshime me vetën e tyre. Se nuk po flasë kur të vjen ajo pjesa meditimit, kur meditojnë disa qindra veta, do thonë është çfarë energjie krijohet aty. Krijojmë vizion. Unë kisha promovimin e librit dhe ishte një vajzë e re aty, do thonë vetëm nga energjia u fut në frekuenca tjera dhe i erdhi vizioni. I erdhi një vizion në kokën e saj, do thonë janë këto momente sepse në seminare, në retrite, këto ndodhin mrekulli. Për këtë arsye njerëz të gjithë ju që keni dëshirë mu dhe Albën me na pa live, jemi në Prishtinë me datën 23/4 nga ora 10 deri në ora 18 në një seminar, një ditor, dhe më thonë bashkë me disa qindra veta, ku do kryojmë një super energji, ku do mësoni nga unë dhe nga mentor tjerë, nga njerës sukseshëm që do të rrugojnë rrugën e tyre, si kanë arritë deri aty, nga Alba, e cila vërtet unë kam pasë e ka shumë vlera dhe duhet me dalë me folë më shumë,
me këshilu ma shumë sepse e di se shumë nana ke ndimu, e di se shumë njerës ke inspiru dhe bota ka ndryshme. Është e vërtit se kur vetë ka marrë pjesë në trajnime të ndryshme dhe në me por që ti je pjesë live, se ndryshe është vetëm duke e lexu diku, sikur se e lexon një libër, kur je pjesë aty është krejt një energji tjetër, krejt një frymëzim tjetër, bëhet një rrjetizim mes njerëzve, shen njerëz të ndryshëm, përvoja të ndryshme, është diçka shumë e mrekullueshme edhe që më ka pëlqyer shumë, edhe pse si nën është pak pak me vështirësi me marr shumë pjesë, po sa herë që kam pak mundësi marr pjesë në trajnime dhe thjesht është investimi më i mirë që mundet me bë dikush për veten e tij. Thjesht investon në diturinë tënde, në zhvillimin tënd, ja vlen. Edhe pse do të thonë se kom pa shumë që i dhim se ndoshta një çmim që e jep për një trajnim ose për një libër, kurse investon në veshjen e dukje, sigurisht që pse jo, edhe në veshje edhe në dukje, por mendoj që investimi që ja vlen vërtet është në investimin trajnime, në seminare ndryshme, në libra. Kjo thjesht na zhvillon, na motivon, na frymëzon që ne të jemi suksesshëm, që ne t'ja dalim sa më mirë. Bravo, ke thonë shumë bukur, vërtet investimin vetë është. Tani mendoj se është koha, sepse njerëzit vetë janë ngjime këto investimet e jashtme që t'japin kënaqësi shumë shkurt, por njerëzit kanë fillu vërtet dhe janë shumë e lumtur, kanë fillu njerëzit me investu në vetë, kanë fillu me punu, sepse unë në kurset e mija, unë kam shumë njerëz, edhe pse këtë vit kam qenë me shumë angazhime, nuk kam ba ende këtë vit një kurs kështu direkt me njerëzit, por interesimi është shumë i madh dhe e shoh se njerëzit janë të gatshëm dhe duan të punojnë me veten e tyre. Dhe thjesht ky event që ne do mbledhemi, ky seminar që do mbledhemi, është një diçka që do bëhet tradicionale, do bëhet çdo vit ku do vinë shumë njerëz bashkë, shumë energjia, që do krijohet një energji e bukur në sallë, do merrem mbi gjitha në seminare, s'un kam vizituar shumë seminare, e kam pas se sa e fuqishme është, sepse ti futesh në tjetër energji dhe nga aty ti krijon një vizion për jetën tënde, ti ke me reflektu me vete, ti ke me taku njerëz pozitiv, ti bën edhe biznes të njerëzit, sepse është energjia si llojit, është vërtet diçka shumë e bukur. Nëse më lejo, dua t'ju tregoj edhe të gjithë njerëzve që nesër mrama, tek It's My Home, unë do jam, do futëm mrena të banorët dhe do bëjmë meditim live me ata banorët aty dhe me krejt njerëzit që do na shikojnë. Dhe thjesht kalim kështu si një ide se isha në intervistë dhe thanë Valentina, apo vjen, se unë i shikova pak dhe fillova me atë, natyrisht natyra jeme është për me ndimu, me shërby, me dhanë, dhe thash, a marrin vitamina D, a marrin këta mjaftushëm vitamina, a dalin me a levizin mjaftushëm, dhe do më thonë ishtin me njëherë ato pyetjet e mija, dhe thanë Valentina, apo vjen, ti me boni meditim live me banorët e It's My Home, thash po me shumë kënaqësi, por dua t'ju them njerëzve që vërtet njerëz mos i nëmërsoni këto gjana, mos kapeni mbas bindjeve të vjetra, mbas bindjeve që nuk ju shërbejnë, reflektoni me veten, meditoni, ulluni meditoni, dhe vereni veten se çka mendoni, çfarë mendime keni tërë ditën, si mendoni për veten, si mendoni për njerëzit tjerë, çka sillet në përmendjen e ju, si ndiheni ju gjatë ditës. Për një pytje vetit që di si pëndihem tani, dhe pasaj vëreni shfar mendimi kam. Natyrisht se kemë një mendim dhe një tregim që ti atë vetës për një situatë që ta sjell emocionin. Nesër, dikush ka pytë në sa ora, mendoj dikur në mbramin bas orës 10 ora dishka shumë. Do jam live tek It's My Home. Realisht, kjo ftesa jote për me marrë pjesë në seminar, ishte pak si e dyshim për mua, jo për një arsë, për një diçka tjetër, po thjesht është hera parë, si jam su në këtë zonën e rehatis time, jam su veç mënyrë virtuale, dhe më tha nuk më kara shumë, me marë pjesë, sidomos në fjalime publike,
dhe thjesht mendova se si do dal dhe me një farë mënyrë hezitoja, por thashë se ky do të jetë një hap i ri për mua. Më kujtu rasti i tre vëllezërve që e kanë zbuluar aeroplanin kur kanë provu, domethënë si shumë shkencëtar me qindra herë, disa me kraft, me pendla, me pupla, dhe në fund e kanë zbulu, dhe më thonë fluturimin, edhe unë thash, ndoshta do të dështoj, por thjesht do të provoj, diçka, dikur do të zbuloj edhe unë. Risa nuk nalësh, nuk dështon asë njëherë. Jo, unë jam pak sfiduse në këtë, sepse punoj, jam hipnoterapiste dhe punoj me blokadat njerëzve, dhe natyrisht se unë nuk i lam u dorzu dhe unë thamë nëse okej, nëse tani lejon friga me të nalë, atë kam të bloku për krejt jetën. Është arsye që unë e kam kalu vetë, unë blokadën më të madhe e kam pas me dalë me folën publik, sepse natyrisht si fmi dhe jam rritë ashtu të më thonë ti zban me folë shumë, ti zban me folë shumë, ti e femen, më shere gojen, gjitha këtë gjënë një kam një dhe këtu ka qenë blokada ma e madhe të unë, dhe më thonë kam pas probleme dhe me gjandra tiroide, dhe nëse këtu ka qenë blokada, e, të folurit, të shprehurit, nuk kam pas drejt më shprej sa harë kam dashtë unë, nuk kam pas drejt me folë të vërtetën, dhe më thonë gjitha ato kanë qenë këtu blokada, në gjitha ta shka nëse folit i shka po gaboj edhe po më vërtet dikush ose po më thotë, më thonë gjitha ta janë blokada. Po, kur kam dal me fol, e kam kuptu unë mendjen dhe inspirimin nga mrena kur më vjen që bane, kur se mendjen ka dhonë, hej, qka nëse kështu, qka nëse ashtu, qka nëse, fillon pastaj, fillon i ka disa sekunda dhe fillon shumë shpejt. Dhe unë ja kam dhonë vetit 5 sekunda, i kam thonë, 1, 2, 3, 4, 5, dil bane, vidu preke pullën edhe në kry, se askush nuk ka lindë mjeshtë. Gjithkush ka, ja ka fillu dikon dhe hapi par është më i rëndësishmi. Dhe kjo është hapi par dhe unë e di se s'ki më nalë më kur, se e di se ki shumë për me dhonë dhe ki një energjit më rëndësishmi. Unë thjesht dhe dalë publikesht, shpresaj që edhe dhe të vazhdoj. Realisht, unë nuk kam qenë mbyllur, unë ka përkra shumë familja, babi gjithmonë më ka thonë edhe ka vazhdojnë, më thonë, ty të shodë depotete, se si do të arrija, do t'jem, as do t'jem, nuk e di, a i gjithmonë ka si në, unë ty të shodë depotete, a sidomos babi, jo që më ka vlerësu, po mbi vlerësu, ma ka ndonë mundësi në shprejjes, unë jam kuajnë fëmija i parë, më bështetin e kam pasë shumë të madhe, kjo sigurisht që më kanë dihmu, me vazhdu, më kanë motivu, më kanë shty, edhe thjesht kur ndihesh i vlerësu, arrin me bëa gjanat mira, e kia të vullnetin, e kia të shprejsen, e din që është du të të përkra dikosh, aqë më shumë që është aqë më rëndësish me familja, edhe sigurisht që përderi sa bazën e kam pasë, më veç kam thënë, unë duhet me arritë, pa tjetër, edhe thjesht vullnetin e kam pasë, nëse babi është nuk e më djegë, falenderoj edhe mamin, sidomos, dhe më thënë, babi mi ka thënë fjallet, mami ma ka thënë mundësinë, i përshëndes shumë prej gritë të tu, ka një vajzë me kërës. Mami ma ka dhënë gjithmonë mundësinë që unë me arritë, duke mos më angazhu shumë, se tash vetë i angazhoj vajzat e mija më shumë, se mami që më ka angazhu mu, vetë mëso, studio, shkollohu, je zonja vetës, edhe pa dyshim kjo që jam sot është falë prindërve të mi, falë mbështetjes tyre, falë mbështetjes burrit, dhe gjithë familjarëve tjerë që më bështesin, që më japin fjalë të mira për me vazhdu tutje. Edhe falë këtyn e nanave të mrekullueshme këto që në ndjekin, edhe që më bështesin, që më japin fjalë shumë të mira, e më shkruin mesazhe pa fund që shpesh herë nuk mundemi më u kthy, edhe shpresoj që ndërkohë sa do që të ka mundësi, do t'i përgjigjem të gjithave, do t'ju ndihmojmë sa do pak, sepse këtu sikurse unë, sikurse ti, sikurse çdo kush, nuk jemi të përsosura, nuk jemi të gjithë dishme, por ne thjesht jemi këtu të mësojmë nga njëra tjetra, unë prej teje, diçka ti prej meje, unë prej dikuj tjetër, edhe unë kam shumë faqe që ndjeki, shumë logoped, shumë këshillues tjerë, dhe më thonë thjesht na jemi këtu me ndihmu njëna tjetrës, se askush nuk kemi lindë dhe as nuk jemi të përsosur, nuk jemi perfekt, perfekt është veç Zoti,
i madreshëm që na ka dhënë gjithat mira që na ka dhënë syt me pa, dëgjimin, të folurit, çdo gjë, vetëm na ka dhënë mundësinë vetëm ne që të arrim edhe me adhurimin e ti të vazhdojmë tutje. Sot për ndryshë është një natë e madhe, uroj që gjithë besimtarve që bëjnë lutje ti pranohen, është një natë ma e veçantë, natë Ramazani, natë e gjuma, dhe uroj që lutje tona të pranohen tek Zoti. Ma dashur, mbasi që e përmene se sot është një natë e madhe, Mustafi ma ka shkru një mesazh që të bëjmë disa dhurata për njerëzit dhe ata që duan të vinë në eventin, ata ma kanë shkru dy vetë me ardhi, treti mundet me marrë me 50%, natyrisht se s'mund t'japim fala sepse kemi dhe ne shumë kosto, dreken e kanë njerëzit, uj kanë kritë kohën, kemë qenë një event super i mirë dhe ata më kanë shkru dy dhe tash ti mu më inspirove dhe më dha energji me këtë dashurit madhe që ki. Unë po du që tretën bilet me falë, dhe më thonë dy veta nëse vine treta bilet është falas, për arsye se duhet t'japim, duhet dhe t'japim, por edhe ata që vinë t'a vlerësojnë dijen, t'a vlerësojnë energjin dhe krejt punën që na këna bon krejt këto vite, vërtet, kini energji tepër të mrekullueshme, nuk di se si ta spjegoj se gjënat e mëdha nuk spjegohen me fjalë, por vërtet je, energjia jote është shëruse, është diçka shumë e bukur. Jo, se nuk, unë në mund të shikosh, të më thonë edhe video të tjera, unë nuk jam një person që nuk e tham, të më thonë, nuk jam një person që e tham diçka që se ndjej. Të përtet janë të ndjej edhe krejt njerëzit këtu. Uroj që të vazhdosh që t'japësh më shumë nga vetja jote. Të gjithë ju që sonte, rezervoni biletat për Power Minds, vini ta shifni Alben, Valentinën dhe shumë mentor tjerë që do japin të mirat nga vetja atyre, i merë një dy bileta dhe biletën e tretë e keni falas. E mirë. Do thonë një person. Po, sonte nëse bëni rezervimin, e keni këtë mundësi. T'jam vërtet shumë falënderuese për këtë live, për fjalët, për gjitha, nëse më lejot, dhe mu më ta bona i për ty, më basi që shtu... Para se të fillojmë, të këpytje duat që sepse ti thërë që ke pas përkrahjen e nanës e babës edhe bashkëshortit edhe njerëzve tjerë. Du përkrit ata njerëzit të cilët ndoshta nuk e kanë përkrahjen e askuj. T'ju them që nëse ju doni me arrit diçka në jetë, sepse vërtet ka shumë njerëz që nuk e kanë pas përkrahjen e askuj edhe prap kanë arrit dhe një ndër ta jam unë. Nëse ti don me arrit dhe ti shen një vizion e kokën tonë dhe ti don me arrit diçka ku të tjerët nuk e shohin, atëherë mjafton që vetëm ti besosh në veten tënde dhe kur ti beson në veten tënde fillojnë krejt me besun ty, thjesht të vazhdosh me ecën në rrugë, të vazhdosh me punu, të vazhdosh me pa vizionin tënde në kry dhe ta ndjekësh që ta realizosh ata, sepse ajo është e jotja, ta ka dhënë Zoti, ta ka futën mendjen tënde, është e jotja dhe në ty është thjesht ta realizosh. Të gjithë ju që doni të rezervoni dhe të kalojmë një ditë mrekullueshme, rezervoni sonte që ta fitoni një bilet dhe jam vërtet shumë e lumtur që po e bëj këtë për herë të parë në Kosovë dhe do bëhet diçka tradicionale dhe do bëhet diçka shumë e bukur sepse çdo herë kemi nevojë më inspiru, kemi nevojë më motivu, me mësu gjona të reja, me marë mësime nga njerës të ndryshëm, si shtatin, nga gjithë kush mu i me mësu, edhe nga fëmija, për disat e cilet kanë kalu disa eksperienca tyre jetësore dhe kanë marë mësime të vlefshme, kanë vlera për me dhanë dhe ne, unë jam shumë e lumtur që jetoj në këtë ko, jam pa fund falënderuese, mund të them, sepse tash kam kalu në një stat ku kam një mantra ose një afirmim që unë e them jam mas mirë në botë dhe uroj që edhe ju të gjithë jeni mas mirë në botë dhe t'ja kalohë mas mirë në botë. Reflekton kjo pozitiviteti jotë, kjo qiltërsia jote shihet, sigurisht që e ndjenjë dhe ata që në ndjekin dhe kjo gjë është një gjë shumë e mirë. Pytje, qëpa pytje po atë?
Të lash me folë, sepse erdha tek pyetja. Sa ka qenë e vështirë për ty, po e them, në një vend si në Kosovë, sepse unë nuk jam e lindur e rritur në Kosovë, të depërtosh me gjitha këto, sepse në shumicën e rasteve problemi më i madh është e njerëzit paragjykimet. Paragjykimet, sa ka qenë, domethënë, kjo pjesë e vështirë te ti, kur ti ke fillu me dojnë publik, ose me tregu, me dhënë këshillat e tua, ose mendimet e tua, edukimin e nënës, fëmijës, sa ka qenë e vështirë fillimit e ti, sa i përket paragjykimeve, sepse shumë njerëz duan dështë ata të gjojnë. Realisht, paragjykimet gjithmonë ekzistojnë, si kurse me mbolesë, si kurse pa mbolesë. Unë kam qenë e paragjykuar edhe kur kam qenë pa mbolesë, po sidomos paragjykimet kanë fillu edhe ma shumë kur unë vendosa mbolesën. Si fillim, dhe më thonë, unë kur u vendosa mbolesën, kam qenë studente dhe qysh atëherë më shdasht për me mbajtë praktikën. Edhe në momentin unë kur, dhe më thonë, ishte një periud kur unë doja të mbulohesha, por kur shkoja të kërkoja për me majt praktikën, isha pa mbulesë. Por e thoja, unë do të mbulohem pas një muaj që i bie kur të vite, ju do të jem me mbulesë. Edhe, dhe më thonë, gjatë gjithë bisedës, gjdo gjë ishte në regull, po me zi pritnin që unë të filloja praktikën aty dhe në momentin kërë thuja, po unë do të mbulohem, vetëm mas gjatë një ndorën, më vjen keq, nuk kena mundësi. Ka qenë një sfit shumë e madhe për mu, ka qenë një periudhë shumë e fështirë, ku realisht unë e kam mendu që do të paragjykohem dhe do të jetë vështirë, po nuk e kam menduar aqë shumë deri në atë mos, ku ne jemi paragjyku nga rrethi, nga shumë të tjerë edhe nga vetë profesorët. Dhe më thonë, është edhe thjesht, dhe më thonë, unë e kam mendu, nga i moment, unë kam mendu që unë nuk do t'jem e sukseshme, ky pas ka qenë rrugtimi im deri këtu, po thjesht unë do t'a vazhdoj këtë mendimin tim, këtë rrugën që kam zgjedh, adhurimin e Zotit, unë nuk do t'ndalem, unë do t'i mbështetën Zotit tim, për, jam shumë e vendosur për këtë që kam vendos, edhe vazhdova. Dhe më thonë, por, pastaj, duke lexuar, duke studiuar, duke u marrë me zhvillimin tim, e kuptova që kjo nuk është ashtu si kur njerëzit e mendojnë, dhe thjesht, unë thash do t'jem shembulli, që do t'regoj që edhe një femër me mbulesë do t'ja dalë, do t'jetë e shme. Këtë prita, alba. Edhe vazhdova. Dhe më thënë, unë thjesht e kam pas një periudhë dhe ende, përderisa jam me rritjen e fëmijëve dhe nuk është një e dy, po janë katër, edhe dhe më thënë, më ka rënë një periudhë më shumë mbyllë, por që e kam shfrytzu, dhe më thënë, edhe pse kam qenë mbyllë, e kam shfrytzu në gjitha mënyrat e mundshme, si t'ja dalë, si t'a rritë, t'a shfrytëzoj këtë kohën, jo të them, po hajtë deri sa t'u mritë të fëmija, hajtë se deri sa t'i bëj 2-3 vjeqë. Jo, atë sa kam pas mundësi tash, në qëtë moment, qka unë e muj me bo diqka, ato do t'a baj. Edhe unë do t'jem thjesht frymëzim për një femër me mbulesë, por dhe për çdo femër tjetër, se mbulesa thjesht është vetëm një shall që e lidh, nuk do të thotë që do ta izolosh trunin apo mendjen, si përse disa tjerë që e mendojnë, dhe më thanë kështu. Absolut, njerëzit natyrisht janë paragjykuese, nuk ndihen mirë kur e bëjnë këta natyrisht, por njerëzit e kanë për nevojë që ta gjejnë një paragjykim ose një sharin e dikant tjetër që të dihen ata pak më mirë. Njerëzit që janë të lumtur, që janë vetvetja, që kanë thjesht e gjeta një paqe brenda vetes. Kjo më ndihmoi dhe kjo është shumë e rëndësishme edhe për të tjerë. Thjesht ashtu si jeni, ashtu si ju doni të jeni, si doni dukeni, gjeni një paqe brenda vetes. Jeni në paqe me veten dhe ju do të arrini lumturinë, ju do të arrini suksesin. Ju do të mundoheni sepse ju thjesht e keni një paqe brenda jush. Kur ju nuk lejoni që negativizmi i njerëzve të tjerë të deportojë te ju, atëherë kjo është fitoria juaj më e madhe. Do të thonë këtu, ky është fillimi drejt suksesit.
stresit tuaj. Dhe më thonë, kur ju e kuptoni, i kuptoni aftësit e juja dhe nuk e lini tjertë të ndikojnë të kju, atë kjo është hapi i zhvillimit. Hapi i zhvillimit, hapi i përparimit dhe i suksesit në vazhdimësi. Një vërtetë më inspirushme, unë e di se ki inspiru shumë njerë sonë të dhe ki me vazhdu me inspiru. Unë shpresoj që gjitha ata që do të vinë edhe në seminar, do të ngelen të kënaqur, do të flasë domethënë për edukimin e fëmijëve të si duhet të jetë qasja jonë për stilet e prindrimit, cilin stil ne duhet ta ndjekim dhe shumë gjëra të tjera rreth edukimit fëmijëve, rreth përvojësime. Shpresoj që do të shihemi edhe atje në seminar dhe do të diskutojmë së bashku edhe atje. Pa tjetër, janë vërtet, unë e kam dje, para unë e kam dje dhe para se të po të dëgjoj sot ty, kam dje energjin tane, edhe e di se njerëzit të dalin shumë të lumtur dhe të knashëm nga seminari, edhe njëherë për ja përsëris të gjithë ju, sonte në këtë natë madhe, ju dhuroj, çdo tre persona që vinë, domethënë dy persona paguajnë, një treti persona ka falas seminarin, është të përfshirë me dreka, kreditën kanë ujë dhe energji pozitive, energji të mirë, mrekulli që të ndodhen atë mrena. Jam vërtet shumë e lumtur për këtë live dhe e kam ditë se si t'ja nisi s'ki me ditë më nalë. Gjithmonë kam hezituar të hy live, kam ndoshta thash, shumë kanë ndikute, un kam qenë shumë e hapur, shumë e qelë, shumë oratore, kam marr pjesë në debate, bile dëmthon tash nuk marr pjesë, nuk komentoj ashtu më herët, shumë kam marr pjesë në debate, shumë kam komentu, shumë kam reagu. Kjo pjesa dhe më thonë tash prej se jem bë nanë edhe të umar me fmi, po sigurisht ka ndiku edhe leximi, se sa ma shumë që din aq ma pak edhe flet, po sigur... Është edhe kjo, sepse vërtet aty ku kemi blokadat më të mdhaja, është ku shifet potenciali jo në maj madhë, dhe më thonë potenciali jo të është me folë. Deri tash sikur jam gjumë vete, sikur nuk është ajo alba si që ka qenë, edhe unë thesha nuk është diçka në regull me mu, pse kështu jam bëllë, po thjesht e mora guximin që të dalë dhe hapër dhe publikisht dhe të marrë pjesë edhe në seminarë si kë, edhe sigurisht që edhe në vazhdim në seminarët e tjera, edhe shpresoj që thjesht është hapi parë edhe hapi që mu mi hap dyert të vazhdoj tutje. Jam shumë e lumtur që këtë hapë bane me mu bashkë, kretë e shef se natyra është të tjilë, na kretë kina nevojë për një tjetrin, dhe jam vërtet shumë e lumtur që do japim, do vazhdojmë të japim, por mbi gjitha që njerëzit kanë mundësi me marë mësime, këshila prej teje, dhe e di se do vazhdosh, e di se do bësh seminare, do japër, do dalesh të flasër, sepse kjo është potencial jo i dalva. Kjo është fuqia jote. Nuk e di, unë në fillim kur fillove e parë se pak është ajo, por ti e të fol aq bukur sa vërtet mund ki hipnotizu komplet. kini urtësi, kini dashurinë në atë që vërtet e reflektoj. Kjo më bën mendi shumë mirë këto fjalët tua, se jo çdo kush domethënë mund t'i ndjej kjo energjia jote, pozitiviteti jot kur flet, sigurisht që mbajmë mundi mirë, faleminderit shumë, ndina shumë e vlerësune, si e përzgjedhura jote, të jem pjesë e seminarit, ndihem shumë mirë që do të jem mesin tuaj dhe mezi pres, që të jem aty në mesin e gjithë atyre njerëzve, që do të mësojmë nga njëri tjetri. Unë e di si, dhe më thanë, nga diçka shumë e vogël, nga një trajnim i shumë e vogël, e di sa kam marrë, e di sa shumë jam frimzu, sa energji e kam marrë, dhe nga ky seminar kaq madhështor, nuk e marrë me menë, sigurisht, se sa shumë frimzu do tjetë, se sa shumë energji do të marrëm aty. Vërtet, Unë themë, sepse për me ditë diçka vërtet duhet me provu vetë, duhet vinë njerëzit aty që ta shofin, që ta përjetojnë vetë, që të marrin vetë. Dhe naturisht vinë me atë mindset, ose vinë me atë mentalitet që
unë këtu do e marrë matë mire në mundur, unë do mësoj nga çdo person që ka me dalë me folë, unë do marrë diçka, jo me atë bindje se unë i di krejt, ose, sepse kjo është loje egos, ego ju manë, dhe ashtu ju manë poshtë, ju manë që mos më rritë, më thonë jo të ashtë ti me mendu, sepse ai që mendonë se i din të gjitha e ka mas shumë ti nevoj për mu zhvillu, dhe mendoj që të hapëni njerës, të hapëni për dije, të hapëni për mësime për energjia të reja, për mësime të reja, për njerës të ri në jetën e juve natyrisht, sepse aty do njoftoni njerës të ri, do njoftoni njerës që janë në këtë rrugë, ndoshta edhe shumë vite dhe ndoshta një fjalë aty ose diçka që dëgjoni ju aty në seminar, kam jam ndryshu komplet jetën e juve. Dhe atëherë, ju them edhe një herë, çmimi që paguim për pa dije është shumë më i lartë se çmimi që paguim për dije. Këtë keni të sigurt dhe çmimin që paguim për dijen është diçka që as janë botë nuk mundet mja marrë ata që keni këtu, që keni investu këtu dhe mund t'i hupni kretë pasur, mund t'hupni gjithka që keni jashtu, nuk mund t'hupni personin që ju i një kriju, nuk mund t'hupni ata se investimin që ju keni banë vete. Për këtë arsye, ju them, vizitoni seminare, lexoni libra, investoni në vete, ndjekni faqen e Albës, ka shumë këshillat mira për nana, për fëmijë, jetu eduku një gjenerat, jetu eduku një popull dhe kjo është diçka mrekullueshme. Kjo është një punë shumë e madhe. Mendoj se do e mbyllim tani këtu, edhe njëherë kthehem për biletat, të gjithë ju që doni të vini tek seminari që do flas Alba, do flas Valentina, do flasin mentor tjerë, të cilët vërtet do japin më mirë në tyre. Sonte nëse rezervoni biletat i keni dy bileta, me pagu një bilet i keni falas, dhe këtë falas i keni prej meje, sepse stafim tha 50%, sepse kemi edhe ne për organizim shumë kosto, kështu që thjeshturoj që të knaqin dhe të këtë. Edhe unë i të gjithë ata që kanë dëshirë të marrin pjesë dhe të shihemi edhe atje së bashko, të krijojmë një energji të papërshkrueshme, të ndihemi mirë, të marrim nga njëri tjetri më të mirën dhe thjesht ta shijojmë momentin çdo herë edhe të frymëzohemi për vazhdu tutje. Faleminderit shumë e dashur që ishe sot në live-in tim të parë. Unë ndjeva shumë mirë. Shumë ma mirë se që e mendova, se thash është hera parë, ishte pak më emocionuese për mu, po më bani mundi aq e lirë, të flas aq lirë, sa nuk ishte shumë e si kleqme ashtu si që e mendova në fillim. Na kena frikë para dishkoj, se kur bëhë dishka të reshojmë se sot është të bashkë që kena para mendu, se është vërtet, jam shumë e lumtur për hapin e parë që ke bëhë, jam shumë e lumtur që të jesh në seminar dhe falenderoj të gjithë juve që keni marrë kohë, jeni sonte me mu dhe Alën këtu. Faleminderit shumë gjithë juve që na keni ndjek, faleminderit për mbështetjen dhe çdo fjalë të mirë, ne sigurisht që do të vazhdojmë dhe do të shihemi edhe herave të tjera. Natën e mirë të gjithëve.